Të rinj të cilët janë më pak inteligjent, ky është inserti që do ndikim tani, dhe më pas do të flasim për fëmijët dhe të rinj, për përdorimin e celularit në shkolla. Me mua në studio do të jetë një panel vërtet interesant pas pak. Shifrat e koeficientit të inteligjencës të rinjve kanë filluar të bien që nga lufta e dytë botërore ka zbuluar një studim i ri. Rënja e barabartë me rreth 7 pikë për gjenerat besohet të ketë filluar me të lindurit e vitit 1975. Rënja shënon edhe fundin e një trendi njohur si efekti Flint, ku mesatarja e koeficientit të inteligjencës u rrit për 60-70 vitet e fundit me gati 3 pikë për një dekadë. Shkencëtarët i kanë përshkruar këto rezultate si të rëndësishme dhe shumë shqetësuese nga ana tjetër. Rënja, sugjerojnë ekspertët, mund të ketë lidhje me ndryshimet në teknikat që mësojnë fëmijët leximin, shkrimin apo matematikën në shkollë. Mund të ketë lidhje edhe me faktin që njerëzit po shpenzojnë më shumë kohë në pajisje teknologjike sesa duke lexuar libra. Ky vit shkollor filloi me ndalimin e përdorimit të telefonit celular nga nxënësit dhe mësuesit gjatë orëve të mësimit. Ky është urdhëri i firmosur nga Ministria Nikola në 30 korrik të këtij viti. Por më shumë se një muaj nga fillimi i vitit të ri shkollor, sapo zbatohet ligji i ri në shkolla. E përdorni telefonin në shkolla? Jo. Se nuk ju lejojnë? Nuk na lejojnë. E merr telefonin me vete apo e lini në shtëpi? Jo, unë e lë në shtëpi. E përdorni telefonin në shkollë? Jo. E merrni me vete telefonin? Jo, nuk kam fare. Nuk na lejon mësuesja, sepse nuk na ka lejuar drejtoria edhe drejtoria arsimore të na marrin me vete. Jo. Përse? Sepse nuk na lejojnë mësuesit. Po ju? Unë nuk kam marrë celular në shkollë sepse na tërheqin orën e mësimit. Jo. Përse? Sepse mësuesi na ka thënë që s'do ta marrim, mi që është ndaluar. Jo. Përse? Sepse nuk na lejojnë. Edhe na i marrin, nëse na i marrin, nuk na japin deri në fund të shkollës. Kjo është një risi në sistemin ton arsimor para universitar. Prandaj mbetet për tu parë nëse implementimi i saj do të rezultojë suksesshëm deri në fund. Jemi rikthyer në studio. Me mua në studio është bashkuar një panel vërtet shumë interesant. Suela Bako, regjizore edhe prind fëmijë. E dy fëmijëve të mrekullueshëm dhe Teuta Dobi është drejtori i gjimnazit Sami Frashëri. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jeni këtë mëngjes me mua. Të lam papir ujë? Me lat papir ujë. Sa të vi një gotë? Okej. Sa të vi një gotë? Vjen çepta apo vjen live? Sa ditë bëjmë çepta as vjen live. Sigurisht në emision mëngjesi vjen live. Teuta, një nga lajmet kryesore që shoqëroi nisjen e këtij viti shkollor ishte mos përdorimi i celularëve në shkolla. Ne ndoqëm insertin e fëmijëve, nxënësve të rinjve të cilët thoshin që nuk e përdorim celularin, nuk e marrim. Tani e kam që këtë tendencën që do të themi se marrim, se mos e tregojmë gjithmonë të vërtetën. Por në fakt, sa zbatohet sot? Është në proces diskutimi, është në proces implementimi, në çfarë faze jemi? Në fazën që diskutojmë ne tani, jemi në momentin që ka dalë një urdhër ministri që ndalohet përdorimi i telefonit celular nëpër shkolla. Dhe unë them që ky urdhër ka dalë jo më kot, ky ka dalë mbas konsultimit me mësuesët, me drejtuesët e shkollave, me prindrit sidomos, sepse ka vite, jo se është gjë e re, po ka vite që në rregulloret e shkollave thuhet që ndalohet përdorimi i celularit në procesin mësimor për nxënësit. Risia këtë vit është që ky celulari nuk duhet përdoret as nga mësuesët. Tani, në këtë fazë që diskutojmë bashkë, jemi në procesin e diskutimit e sensibilizimit të prindërve, të nxënësve, në mënyrë që si do ta zbatojmë këtë urdhër ministri, sepse është duke u përgatitur edhe drafti për udhëzimin. Çdo urdhër ka dhe një udhëzim se si do të Cilat janë alternativat që nxënësit nuk do të marrin fare celular me vete në shkolla, po mund t'i marrin dhe në nisje të procesit mësimor do t'i dorëzojnë diku? Po thoja unë që në këtë muaj është muaj sensibilizimit. Kemi pasur takime me prindrit intensive, me të gjithë prindrit, dhe secili prej tyre ka dhënë opsionet e tyre se si duhet veprojnë për ta zbatuar urdhrin e ministrit. Domethënë, ka mendime që celularit të mos merret, në një masë të madhe të mos merret, por ka dhe mendime nga prindër që thonë unë me anë të celularit e kontrolloj fëmin, kështu që mendojmë që ta marrin dhe ta mbajnë të mbyllur në çantë gjatë procesit mësimor dhe ta hapin mbasi mbarojnë. Dhe ka dhe mendime që të mblidhen nga mësuesët kujdestar dhe të vendosen në për disa
dolap të përbashkët të klasës që të mos përdoren nga nxënësit. Këto janë idet. Në këtë moment që ne flasim, jemi duke parë gjitha opsionet e mundshme për ta parë se si do ta zbatojmë këtë urdhër të ministrit. Kuptohet që të gjithë prindrit janë të interesuar në fakt, ne kemi gjetur mbështetjen e prindërve që ky urdhër të zbatohet. Ka shumë gjëra për të cilat ne duhet ta përkrajmë dhe ta mbështetim këtë urdhër të ministrit për mos përdorimin e telefonit celular. Sepse në qoftë se do t'i vëmë në balans anët pozitive dhe anët negative të përdorimit të celularit, peshorja, themun, anon nga anët negative të përdorimit gjatë procesit mësimor. Absolutisht. Po do të ndalemi tek efektet. Fillimisht, Suela, je mama e 2 fëmijëve të cilët janë adoleshent në fakt, edhe meraku për fëmijët është konstant gjatë gjithë kohës. Je pro apo kundër përdorimit celularit në shkolla? Them drejtën kundër përdorimit celularit. Fola edhe me zonjën pak përpara dhe kam qenë partizane e kësaj që është një gjë shumë e mirë. Ndërkohë, ky është një proces për të cilin kemi nevojë që ta analizojmë edhe në kokën tonë dhe të reagojmë, reflektojmë se sa i mirë është dhe sa i keq është. Bashkojmë me zonjën në një pikë që mbase të këqijat e përdorimit të celularit, baraspeshuar me të mirat në ambientin shkollor, janë më të mëdha. Por, jo më larg se dje, unë kisha vajza kishte një nevojë për të komunikuar me mua, nuk ishte mirë nga ana shëndetësore, dhe më mori mësuesja në telefon në mes të mësimit. Të drejtën jam shqetësuar, sepse merr mësuesja në orar të mësimit, tash diçka ka ndodhur. Ndërkohë ishte vajza mbas. Dhe më thotë, mami, jam shumë smur nga koka, të lutem hajde më merr. Tash po pse me telefonin e mësuesës? Po sepse e kemi mbyllur. Unë e di që ato e kanë mbyllur, por dua të them, më krijuar një gjendje ankthi, thash ka diçka tjetër që nuk shkon, se kur merr mësuesi, patjetër diçka nuk shkon. Duke lënë me një anë këtë lloj shqetësimi, besoj që mbase jo më shumë për Tiranën dhe për shkollat e mira që ne zgjedhim për fëmijët tanë, që përpiqemi sa më shumë që të jenë për shkollat mira, po jashtë Tiranës, prezenca e celularit besoj që sjell një lloj garancie për prindrit edhe për nxënësit, po qoftë edhe për mësuesit, për të mos pasur abuzime, për të mos pasur sjellje jo të duhur nga ana e mësuesve, po qoftë edhe nga ana e fëmijëve, për të pasqyruar, nuk është gjë e bukur fare, por në fakt duhet pasqyruar ajo që ndodh mes tyre, një zënk do në marrë masa në lidhje me këtë, ndërkohë që mungesa e këtyre faktimeve, le të themi, e këtyre regjistrimeve që vërtet për një periudhë gjatë kohë bën shumë shqetësuese, po prej tyre kanë dalë shumë probleme të shoqërisë sonë. Dhe përsa kanë dalë ka shumë probleme, besoj që kjo është ajo ana pse celularët u dashkë kanë. Fëmijët janë të lidhur me celularin, janë të varur nga shumë të lidhur me celularin, ne kam dhimbje atë pjesë, përpiqem shumë që jo, por është e pak shmangshme, tani është kthyer në një mision vërtet të pamundur për të shkëputur të rinë nga teknologjia. Janë në çdo moment. Unë vajzën e kam pajisur me telefon smart, jo më larg se para 3 muajsh, vetëm për hir të kësaj frike, po gjithsesi ishte telefoni im që ishte në dispozicion. Telefoni im, telefoni i babait. Teuda, duhet ta pranojmë faktin që nuk kemi, sidomos në arsimin publik, nuk kemi klasa me 20 nxënës që mund të menaxhohen kollaj. Është vështirësi edhe për një mësues, nëse duhet të përballoj një klasë me 30 e ca nxënës dhe ku ata nuk janë të vëmendshëm, sepse sigurisht përdorimi i një celulari, mbajtja e një celulari të bën që nëse ti do ta humbësh vëmendjen ndaj mësimit direkt ta nxjerrësh ato dhe të shohësh se çfarë bëhet në Instagram apo çfarë bëjnë. Tani, sigurisht që një klasë me 20 nxënës menaxhohet më kollaj se sa një klasë me më shumë nxënës, po kjo ka të bëjë edhe një çik me shkallën e ndërgjegjësimit të nxënësve. Mësuesët kujdestar dhe edhe stafi pedagogjik i shkollës insistojmë në atë që nxënësit duhet ndërgjegjësohen të mos ta përdorin celularin. Çfarë efektesh negative mund të ketë përdorimi i celularit? E para njerë dhe kryesorja, sepse e kemi diskutuar gjërë këtë dhe me psikologen, e para dhe kryesorja është që e shpërqendron nxënësin. Qofse ai do konsultoj çdo 2 minuta celularin, shikoj notification çfarë kam në Facebook, në Instagram, në WhatsApp, atëherë kjo do krijoj problem, nuk do dëgjoj mësuesin. A ka anë pozitive? Sigurisht, po ta shikosh në kuadrin e teknologjisë, do me thënë, është një arritje teknologjisë celulari dhe ai sigurisht që ka anët e tij pozitive, ose ka dhe nxënës në vitin e na ka ndodhur që ka nxënës që një leksion të një mësuesi shumë të mirë duan ta mbajnë mend dhe ai mund ta filmojë, ose celulari mund të përdoret edhe si makinë llogaritse, ose mund të ketë efekte të tjera për kërkim në Google, kërkim të shpejt, informacion të shpejt, këto janë anët pozitive. Që në fakt më mirë mos ta kenë brenda orarit mësimor. Mos ta kenë, po, sepse
Anët negative, pasaj nga eksperienca e shumë viteve, celularët janë përdorur edhe janë bërë shkak edhe për bullizëm në shkollë. Po, absolutisht bën video, foto të nxënësve. Bëhet një foto shokut apo shoqes edhe ajo foto në një pozicion jo të përshtatshëm, se njeriu jo në çdo moment e kontrollon veten se ç'pozicion ka, dhe ajo pastaj foto përdoret në për rrjete sociale që janë nxënësit, ka qenë shkak edhe për situata shumë të vështira të nxënësve. Dhe pikërisht për ta minimizuar këtë gjë, kjo celulari ul edhe atë aktivitetin, mundësim për të marrë me aktivitet fizik. Në kohën që nuk kanë qenë celularët, ne vraponim në pushim të madh, të bënim një lojë, të shifnim njëri tjetrin, të kontaktonim, të vraponim. Tani direkt me celulari, sa bie zilja e pushimit të tërë me celularin. Si e pritën fëmijët këtë vendim për mos patur celular në shkolla? Okej, ata tani e marrin, pavarësisht se ju përmendët rastin e vajzës që nuk e ndez, po si e pritën? Me thënë drejtë, nuk patën në një reagim që të ishin shqetësuar shumë. Në base për hir të faktit që është viti i parë që vajza ka një telefon tillë. Deri më përpara i duhej vetëm për të folur në telefon bare thjesht. Nuk është se nuk shoh ndonjë shqetësim tek ajo. Përkundrazi, ndonjëherë më thotë që më mirë, mam. Ti merr herë pas here gjatë ditës për të pyetur shkuan në shkollë, erdhën nga shkolla, çfarë kanë ngrënë, si shkon? Unë patjetër që i marr shumë. Por në orarin e shkollës përpiqem shumë mos të marr biles. Vajza ka qenë shumë e interesuar që të lidhet në çdo moment bëra këtë, më thamë se susia kështu, mora të notën atje, ke provimi kishte dalë kështu. Dhe jam përpjekur shumë që ta ul këtë lloj komunikimi sepse është i panevojshëm. Ne do takojmë në shtëpi, do flasim. Shqyrë zotit atë orarin e drekës e kemi shumë të shenjtë për të mbledhur të katërt edhe për të diskutuar gjithë çfarë ka ndodhur gjatë ditës. Kështu që nuk më duket ndonjë sinqerisht unë jam kundër celularit në totalin e vet. Problematika është kjo që është. Shoqëria jonë ka këto probleme që ka. Edhe duhet sepse rreziku është shumë afër. Besoj që jo vetëm këtu, po këtu më duket mua nga që vajza mbase është në një moshë tillë pak delikate. Dhe duhet ta shmangim këtë risk. Na duket sikur e shmangim përmes celularit, na duket sikur e shmangim përmes komunikimit të çdo problemi sa do të vogël. Komunikimit të shpejt. Por tani kemi sistemuar disi, e rëndësishme është që mbërritëm këtu. Unë nisem që këtej, më rritëm në shtëpi, filluam detyrat. I kemi mbledhur këtu. Suela përmendi pak më parë rastin ku vajza kishte marrë ditën e dieshme përmes telefonit mësueses dhe kishte thënë një shqetësim. Nëse do të jetë kjo zgjidhje që të gjithë nxënësit do t'i mbajnë telefonat jashtë procesit mësimor, do t'i marrin pasi të mbarojë procesi mësimor dhe për çdo shqetësim do të telefonojnë përmes mësueses. Mund të kthehet pak në shqetësuese ku secili mund kërkoj, mund të ketë ditë që mos kërkojnë, po nëse secili do të kërkojë komunikoj me prindërit përmes telefonit mësueses? Jo, nuk ka pse të jetë shqetësim, sepse fëmijët gjatë gjithë kohës së procesit mësimor janë në monitorimin e mësuesve. Mësuesve kujdestarë, mësuesve të lëndës. Ne kemi menduar të vendosim dhe një numër në vend të dukshëm, një numër të fiks të drejtorisë shkollës. Dhe një numër celular. Si çka është ndikur, që njoftoje përmes në mënyrë që edhe prindrit të komunikojnë, prindrit e kanë marrë gjithë prej, kemi bërë mbledhje me prindrit. Muaji tetor ka qenë muaji i sensibilizimit për këtë gjë. Gjithë prindrit kanë dhënë mendimet e tyre dhe të gjithë mund të komunikojnë direkt me drejtorinë e shkollës ose me sekretarin për ndonjë problematikë që mund të kenë. Po ashtu dhe nxënësit, nëse kanë probleme, mundet që të shkojnë të kontaktojnë mësuesin dhe të thonë dua të flas me prindrin. Sepse kjo tani ndoshta për momentin duket si diçka e vështirë, por në fakt nuk është e vështirë. Nuk është e vështirë, sepse kur kemi qenë në nxënës, përmes drejtorisë njoftoheshim në telefon nëse kishte ndonjë një harruar. Ka pasur çat mirë ajo kohë. Nëse ka problematika, po jeni 100% sigurt shkollat monitorohen nga mësuesët, nga kamerat, nuk ka shkak për të pasur probleme. Kjo ju hap edhe juve shumë detyra në fakt. Sigurisht është më e vështirë për ne. Ju do të jeni non-stop në përgjim të çdo problematike që më përpara mund të ishin prindrit. Patjetër, po unë mendoj se kjo është gjë edhe më e mirë. Sepse rritet edhe ajo vëmendja e mësuesit ndaj nxënësit, gjatë çdo momenti ata janë të fiksuar me shumë. Mendohet që gjatë periudhës së pushimit të madh ata mund ta përdorin celularin apo jo, ndër alternativat që janë? Shiko, thuhet ke urdhri ministres, thuhet cilësohet atje dhe unë kam punuar urdhrin dhe me prindrit dhe me nxënësit dhe me mësuesët dhe thuhet ndalohet përdorimi i celularit gjatë procesit mësimor, theksohet sidomos gjatë procesit mësimor. Tash kur ne flasim se si do ta vendosim se çdo shkollë ka rregulloren e saj dhe mënyra si do zbatohet ky urdhër do ketë veçantin deri në momentin që s'na ka dalë një udhëzim se si do ta përdorim. Ju jeni që t'i lejoni celularët gjatë pushimit, pra brenda hapësirës që ju keni? Mundet që në një moment caktuar dhe të shikohen, por e rëndësishme është procesi mësimor. Nuk është ideja
Unë besoj që do t'ishte më mirë Fare, ti dorëzon në 20 minuta. Në ato 20 minuta, 10 minuta të bën hapja dhe mbyllja, dhe 10 minuta të tjera bën kontrolli në mesazhi. Ne në shkollën tonë po jemi duke përgatitur infrastrukturën që të bëjmë disa dollap të vegjël në të cilët i dorëzojnë në mëngjes kur vinë dhe i marrin kur mbarojnë. Më kjo është ideja në shkollën tonë. Ndoshta në gjimnazin Sami Frashi rregulli është një çik shumë i fortë edhe ne mendojmë që duke përdorur një rregull të fortë edhe kjo shërben dhe për edukimin e nxënësve, ata mësohen me rregulla. Mësohen që ky është një institucion ku mësohet, ne duhet të zbatojmë këto rregulla, sepse ky është problemi. Dihet që gjimnazi Sami Frashi është edhe projekt gjerman. Dhe në shkollën tonë kemi dhe mësues gjerman që japin mësim. Aty do takon ta vendosësh rregullin parë. Po sigurisht ata e kanë vetë me kohë këtë rregull. Ata nuk e kanë me ligj në Gjermani që nuk duhet përdoret celulari, por duke biseduar me drejtorin gjerman, ai u shpreh kështu që shkalla e ndërgjegjësimit e nxënësve në Gjermani dhe mësuesve është e lartë. Dhe ata e kuptojnë që s'duhet përdorur dhe nuk e përdorin. Sepse është realisht të pamundëruar mësimi ndërsa mësuesi flet apo nxënësit. Ky urdhër i ministres ka dalë nga një diskutim shumë i gjerë, është kërkuar më shumë nga prindrit kjo gjë. Nga prindrit, jo më shumë para një muaji, u bë një konferencë e madhe në një universitet privat, ku mblodhen të gjithë faktorët që marrin pjesë dhe të gjithë u shprehën që për përdorimin e celularit. Të gjithë po flasin në pjesën më të madhe ishin dakord që celulari të mos përdoret. U diskutua dhe Franca që e ka me ligj që të mos përdoret. Po, e ka ndaluar. Po dhe atje ka kundërshtitë veta, por ama 80% është e vështirë sepse ju të uta jeni drejtoreshe e një gjimnazi në Tiranë, ku nxënësit janë në periudhën e adoleshencës edhe karakteret janë të ndryshme, ka dhe nga ata të cilët janë rebele dhe gjejnë mekanizma ndryshme për ta fshehur. Është e vështirë për t'i bindur nxënësit që mos ta përdorin? Ju edhe unë edhe të gjithë prindit që na dëgjojnë duhet kuptojnë që se është e vështirë brenda familjes ku ke vetëm një fëmijë për t'i thënë hiqe celularin, jo më një klasë. Jo, ka një gjë, rregullat janë bërë për t'u zbatuar. Dhe në gjimnazin që unë drejtoj, ne përpiqemi që t'ja u tregojmë nxënësve këtë. Ka disa rregulla që duhet, a ka njerëz që përpiqen t'i shkelin? Po sigurisht që ka. Çdo rast ka. Dhe për rastet e shkeljeve ka dhe penalitetet përkatëse që i parashikon ligji, dispozitat normative. Por në përgjithësi, ne këtë insistojmë, këtë synojmë si staf pedagogjik edhe si staf drejtues i shkollës që ti mësojmë me rregulla nxënësit. Pra pavarësisht se ky është një muaj sensibilizimi, ju keni filluar që mos t'i lejoni përdorimin e celularit. Po, që në fillim të shkollës, sepse urdhri i Ministrisë së Arsimit ka dalë që në Korrik, në 30 Korrik. Kështu që jo më kot ka dalë aq herët që në kohën e pushimit që ne ta përgatisim situatën dhe infrastrukturën që ky urdhër të zbatohet. Në çfarë shkolle është vajza Suela? Emin Duraku. Emin Duraku, aty i përdorin celularin nxënësit e tjerë? Jo, nuk i lejohet. Janë konsultuar me ju si prindër para se të merrni një vendim? Jemi konsultuar, ka pasur prindër që kanë qenë shumë të shqetësuar. Mira, ajo është një ndër shkollat më të mira në Tiranë, Emin Duraku. Patjetër. Por ka funksionuar rregulli që ditën e parë, domethënë që ditën e parë celularët u mblodhen, ne ishim ndjeni, u hapën, ku marrëm mësimin, dhe unë ndjej kisha kontaktin e parë dhe si me bie nga një telefon tjetër. Them drejtën, prandaj edhe u shqetësova se mua më ka ardhur shumë bar kjo gjë. Shumë mirë. Shpresoj shumë mos të ketë asnjë arsye për të pasqyruar një abuzim të caktuar, kushdo qoftë ky, por sinqerisht duhet bërë patjetër kjo që fëmijët të fokusohen, sepse është kaq që çfokusuese bota përreth sot. Nga gjithë shka, nga shumë faktorë, sa të pak të brenda shkollës, të jenë brenda shkollës, jashtë çdo gjë tjetër. Nëse do të shtoja diçka me që e pyetët për mbështetjen e prindërve, mua më ka ardhur shumë mirë për atë mbështetje maksimale që na kanë dhënë prindrit. Kjo tregon që shkolla po merr atë vlerën dhe rëndësinë që vërtet i ka shkolla. Vëmendjen e dur dhe më vjen shumë mirë që në procesin e edukimit ne kemi mbështetje shumë të madhe të prindërve. Po, janë partnerë shumë të rëndësishëm. Kemi bërë më të vetëdijshëm se kurrë për rëndësinë e arsimimit, patjetër, ca vite shumë. Sepse është edhe shpenzimi më kryesor, një ndër shpenzimet kryesore është arsimi. Mirë, nuk lejohen celularët në shkolla, po nuk lejohen edhe në teatr. Si shkoi premiera? Premiera ka shkuar shumë mirë. Sinqerisht dim pas një jave shumë të kënaqshme në shfaqje me një publik që ka shijuar shumë. Pas komente jashtëzakonisht shumë pozitive. E kanë shijuar shumë shfaqjen, jam shumë e lumtur për këtë fakt. Ju ftoj edhe ju të jeni pjesë e saj. Patjetër, shumë kënaqësi. Do të jetë këtë javë rikthehet. Këtë javë nga dita njëjtë deri në të dielën, në njëjtë premte ashtu në diel, në orën 20. Në teatrin eksperimental, në sallën Goethe. Është një teatr i vogël, intim, shumë i këndshëm, ngjarja që ndodh, drama që ndodh atje i shkon shumë për shtatë asaj dhe secili mund të gjej veten edhe të marrë pjesë të atij intimiteti ta çojë në shtëpi. E ke shijuar?
Shumë. E ke shijuar shumë. Mirë, të gjithë ata të cilët janë kurioz, përveç se mund shkojnë nga Entja deri të dielën për ta ndjekur në teatrin eksperimental, do të kenë mundësi edhe ditën e premte në emisionin 7:05 të ndjekë një speciale rreth kësaj shfaqje ku Suela ka shijuar vërtet shumë. Premiera ka qenë javën e kaluar në fakt, por rikthehet sërish në teatrin eksperimental. Unë ju falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me ne dhe jam shumë e lumtur nëse celularët në shkolla nuk do të përdoren më dhe nëse reduktohen mjaftueshëm edhe në shtëpi tona. Inshallah. Se kjo është një betejë asaj që na ngjelet ne brenda familjeve.